προσθέτει την δεύτερη δίσκου, να κάνει το νόμο των Τάλεντεκ και στην Απρόναβε, το τασικό είναι και με στην Τίτρε, μα ή ο τασικό, για στα τριαλιτέτη, για στα τριεβράσεβε, για στα τριεταχήμεβε, για στα νιγκέντια Τίτρε και γιστόνου προ Κυπρί, για στα βαρβαρή, αλλιώ και σε νόμο σου μου, δεν είχε στα χάλι μη μάθηνιεζε, στη Μάρια Γιποτέκε, ρεγουλίμ το κομμάτι του πρόνου, λεγαλιζή με το τσίλα, ντούκετσε για να ζήτου, θέλ με αυτή την κορρουψιόν στο σκέτρο. Κάνω στούντιο, δω την ασφαλώσα, είναι εξπέρτ πρόνας, με σε μέρα στούντιο. Στην ίδια τώρα. Αν δεν δίε και με πάρει μια σαν σπεκτακουλάρε, ον πορ ρεσπέκτ φαντιζάσεις, η τσιλικά και δεν είναι πιεστάρι. Τελευζιόν Ιτσιάκ, μην ρίτσε καθέν σου με τελευζιόν Ιτσιάκ, να δίε τη θερμονία βαρύμητη, μέσα δίουν κανβάιτουρ και γης μίλτε σοκ το τύπο, συντομό σε γης Παρτία Δημοκρατική, προ τη δερούα προ τη έλεγε τία. Μου δι γεν γεννές μου σώσεις διφιάλ προ Φαντίλ Χάσα. Φαντίλ Χάσα αυτά είναι η εικόνα άρτητ Σιπτάρ, αι νούκ ας βέτε Παρτίας Δημοκρατική, ας τη γης πόπλη Σιπτάρ, κα με ρίτα τε τί είναι άρτ, δε κα κέν δερακτόρετ μου οριγινάλ, σε τύπη η Σάντερ Πρόσιτ, të shumë aktorëve të tjerë dhe ka qenë shumë i këndshëm dhe me filmin e fundit Macedoni që shkriu talentin e tij. Megjithatë ta shëndetet dhe sëmundja kanë bërë të tjerë, i urojmë familjes ngushëllime të tjera. Sa ka qenë vetëm vajza? Vetëm vajzat kanë fat dhe jetë vajzat dhe bashkëshortja këtë jetë duke lënë jetë tjerëve dhe shpirti i tij të pranë paqen. Kremi të kë aktualiteti që thasë në fillim, i në rrërës manë, pëse e së bërdështirë për të marrë një hipotekë, që farë ka ndodhë? Gjithmonë, kërë kemi probleme me hipotekët, në ratë parë duhet të shojnë problemin të punë administratës në hipotekë. Tu flitët gjithë do ditë që dë bënë online aplikimin, dë bënë me postë, do bërë me UPS, do bërë. Kur vjen problemi, konkret, të aplikosh në hipotek, ka një mos përputhje të hartës që ndodhët të pronave të hipotekës me hartën e pronave që ka Agjensia e Legalizimit pronave. Ka një diskordans shumë të madhe. Në hipotek kanë apliku tre vetë për një pronë, që aji që ka pliku i fundit e ka marë, në i koqe me vendim qeverie, ajo pronë është shpresuar për dërtime paleje të legalizuara. Në hipotek del rrug 4 metra, në fakt pronë është 400 metra. Dhe po nuk u kuadrua, po nuk u përputh harta, paktën për proceset që janë sot, e hipotekës, të legalizime, me kadastrat e njësive administrative, si që në bashkit dhe njësit administrative. Ku është problemi? Kësot ka aparatura që me milimetra ndajnë një për të kështë? Për shumë, karta digitale, eluizmit është me sakta që ka sot për sot. Përse nuk zbatohet ajo për të marrë një hipotek, për të marrë një gjë, për të marrë një? Sepse këto agjensi që kanë aplikuar për sistemimin e prona në hipoteka, si pas me ndimit tim gjithmonë, të ka gjenë agjensi private dhe nuk kanë bërë bashkëndimin e hartave. Se aparati një lojë matë, si e i aluizmit, si e i bashkisë, si e i prona. Dhe këtu linë problemi i prona. Mua më ka thënë që dhe lësëria delë të kësesi më mëson në vëndalat të vëndë që është ajo. Si shpegohet kjo? Për ndaj thamë që administrata... Si regulohet? Ka shumë... Për shemën, po të aplikosh një hipotekë dhe shkëshke një topograf. Të bësh plan vendosjen, plan e rilevimin, kartografin dhe gjitha... Po, unë digjoj do më njështë i telefonojnë e të Eliana dhe kudo, që ata thonë ne e kemi bërë plan vendosjen, ne e kemi bërë të gjitha, i kemi quar atje, prapës na i quar. Në punën të otë përdiqme, të në studiën që kemi ne, vinë shumë persona që vinë me letrat e legalizimit, urdhërë dhe hartën, thotë urdhërë dhe aplikimin që ka bërë, pretë miratimin për arsyet të kuadrimit të planit regullus të ri me atë, dhe në hipotek, pa mojmë një objekt 2-4 shke pandigardhë, në hipotek, plus personit e
pronari është shpronësuar me vendim qeverie në 2009. Dhe objekti është 400 metra katror. Një hipotek del një rrugë ngusht, thot ka në një kohë që në gjithë me të jam miratuar në 2013 me legalizim me pronën, po në atë pronë që është shpronësuar për tjere. A, si shpegohet, nga se ka ardhur kjo anomalika që madhe? Kjo ka ardhur korupcionin rrët parë. Sepse në hipoteka tani nështë mund të shtërguar rripi, po në hipoteka po shpagove nuk... Po dhe sotë, nuk më nuk... Ka dhe sekset e ndryshëm, eset, në të dyja anët. Ka dhe sekset jashtëm? Të jashtëm, që ta merë për Sipër e thot, paguaj ka i lek mua dhe... Mi për këto kanë arru duko, që është duko, duko shtërguar, jo se do të eliminohet. Një qytetar shqiptar, mund të vej një hipotekë në Tiranës të aplikoj dhe të presi në shtëpi ardhjën e dokumentit, sepse më kanë thënë që ty të vjen një përgjigje bosh njëherë. Ti i paguam prapë. Të vjen dhe i përgjigje tjetër që s'ka lidhje me atë dhe në përgjigjen e katërt ty të orientojnë tek prona jote. Problemi në shtëpi mund të ketë në rast. Nuk po them në sepër, po në përgjithësi s'te vjen haber në shtëpi. S'te vjen posta. Edhe ato që kanë imele, posta elektronike, asë në elektronikë nuk i ven. Tani duhet të shkësh zëshratke dhe të paguash prapë për aplikim, dy herë, tre herë. Plus se ka dhe i problem tjetër, po marrin e zëmë për aplikime që bëjnë në tërtë. Po ti se u thaj që, sa do të thoshe këtë pyetje, u thaj që të uzit puna, se të bëjnë aplikime në tërtë dhe të marrë në tërtë. Sa ndosën? Vete, notari, po notari nuk aplikon në formë elektronike. Notari duhet të shkojë para qytetit vetë. Dhe fatura, kur ne themi që gjithë do t'jetë pajisë me faturë tatimore, fatura që t'jetë hipoteka nuk është fatura standardeve të miratur nga drejtëria përgjithshme tatime. Nuk është një letër me vlerë. Përfundimisht, edhe i shpenzim që bënë, dash notari, dash qytetari, nuk... Pasiro. Nuk pasirot në shpëzimet e noterit, kur bën logarit. Si shpegohet, të darëm që ne të kemi një institucion shtetëror, dhe pastaj në njërë këtë papritur, neve të vemi atje dhe marim një faturë e qita nuk blenë. Me që thoni ju, po marim Tiranë. Po. Drejtëria tatime Tiranës është 4-4. Hipoteka 4-4. Shumë bukur. Kumëto, ti shkon të një subjekt që po themi shetë perime, fruta që i kalbesh dhe ditë, edhe nga smini, nga pafësia të dushe, dhe nuk zbet të hipoteka të shosh dokumentet që përdoj hipoteka në likuidimin kur merë parat ose likuidon parat e tjetëri. Dhe themin e të rimbursim të vështën e një faturë e zëmë 10.000 lek të rehe që i bjenë përthyre 2.000 lek. Qartë, përse... Se do në kur themi në Tiranë, imaginojë se që në ndodhë në rrëthë, se do të përflasim atëm. Përse neve nuk e zhidhëm punën e sporteleve të hipotekës? Qëfar ndodhë me hipotekë? E gronë kanë janë investorë me Miralek, janë bërë të reja, banga botërore ka dhënë asistentë, që nuk thonë, është bërë digitalizimi, është bërë kjo, është bërë ajo, dhe kur jemë punë atë marë, është hipotekën e këshonë shtirë. Po, përndaj thonë, jam të gjitha pajisit, jam kushtet modernit punës, por aji thuaja, specialisti i një sektori që merë me këta, është po aji vjetri në mentalitet, se njeri u trajnohet, dhe është i aftët jam përgjigje se atje ka dhe njëre se ka punu ka 20-30 vjetë një pëte, por ne nuk mund të morim atës, aji është specialisti me filë, por morim to që ne i bimë partijit politike, të se cilit grupë, këj ka kontribu masmeje, këj masmeje, që nuk e din në koma se që është dhe printarje hipotekës. Nuk jo filiki basë të hipotekës. Edhe pëse a futur në bimë 12 drejtori hipotekës, në bimë 200 punonës hipotekës të burë, përseri gjendja vazhdojnë tjetë njëtë. Unë dë gjoha dhe dija të drejtori hipotekës të Tiranës, një Pietri, a i thështë dhe që dira, që dhe sekretës është. Dhe jo, Pietri është ndodhur para ca kushteve që është i detyruar të përgjigjet me atë gjuhë. Por Pietri bën mirë, jo këtë, si themin e atë kokrat e fasulës që dalin mbi ujë, kur fillon zjerë. Duhet të përzi mirë të nxerën, dhe të pastroj njëre mirë që të flejë Pietri rahat edhe po vliqet.
asnjë nuk ka këtë fleritet, askush nuk e ka të sigurt. Pa të vini me zorat. Për arsye sepse edhe nëse ke hipotekën, edhe nëse ke lënë legalizimin, erion ky erion Elia, pa asnjë problem, pa asnjë ashtu vjen të nuk ta quan. Po të shohësh një gjë, po marrim nga maternitet i ri dhe lart, që po bëhet lana, shumë mirë, po bëhet për rrugullohet. Janë 300 e ca shpi. Janë 300 e sa shpi. U prishën me urdhër. Disa ishin edhe që nga viti 35. Po nga mungese i formimit të vetë banorëve, që kanë të që presidojnë. Dhe nga forca, si ta themi, e këti shteti, ose kësa bërkia rëzande, e i tutën, i thonë, kukësionët, u frikën ato, dhe nuk kërkuën drejtët të tyre. Ti mirë ma prishë. Po në kom herë sa leqë, e kom bërë të ndërtesë. Ti më dhe mu një qmim që sharakë, si që mbyllë bulevardi. Kërëtën, dhe nuk këtë përbërë. Më kam thamë një dyqan të rrugë e Kavajë, se që nënë 9 milion lekë vjetra. Da në të agjit e prefektura. Që amori prefektura. Një dyqan rrugë Kavajë, i bënë 9.000 euro me regatrore. Pra, 9 milion lekë vjetra, që më dhe zotë një kresnik, se kam dhe emri në të qytetari që mori dhe që bëshkas, që dhe diskutojnë bashkë, si shpegohet që këta ta marrin pronën dhe nuk luarisin asë milion? Ta marrin pronën, ja, këj palati që përdërtohet tu, kur të hedhë në tre kshitjet që i ka hedhër, sa e ka metri katrori diqanët? Këta ka 1.700 euro, 70 euro të rjetën dhe i balgua qira. Po, dhe imaginoj ati 9 milion lek vjetra, se asë tre mujë nuk i dalin titu. Kini aste që dojnë qytetarë të shkete edhe pëse kanë vajtë në gjyqë, përseri nuk e kanë zhjithë probleme. Ka raste. Ka raste se dhe gjykatat nuk janë korekte dhe nuk korekte dhe pa themi dhe i pjesë avokatër duen rëllë dyfisht. Që ta kuptoj? Këta ta kuptojsh, vjen të më mbroj mu, i bënë i zmet palës tjetër. Nëse pala tjetër i afron një zarfë, a i të traktuar? A i avokatët... Kush ka lek më shumë, pra nuk kemi prona i takon ati që e ka trashëguar dhe që si zoti. Po prona i takon ati që ka lekë. Akoma jo. Dhe po të shkosh në institutin e studimit tokave, ka hartan shumë të vjetra që i thua më gjej pronën time në filan shatë, ku fizot me projnë e filanit, apo me zabil e filanit, ta jep hartën, edhe të qa për masa shedon, ta fotografon, paguan lekët dhe shtetit. Normal, normal e kësë shtetit. To harta, po su kuadruen me hartat i hipotekave, se ne themi, po marim për pronat që kërkojnë tani për vetë përësurit bëjtësi, bjerë certifikatën e pronsis të tokës. Ku ka toka hara të hipotekuara në Shqipëri? Dhe thote du vete një audit aty të shti, me që ku kam përnumër të sërbërë. Dhe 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 diti thot, nuk ka certifikat në prosis. Pa i ka akë marrë në prosis në dërzim. Pasaj ka një vërdetim nga njësi administrative që ka të bujësore, ushtron aktivitet bujësore dhe blektoral. Ti pëse ja kufizon këta, nuk themi, po ka raste që këtu dhe dhe problemi tokës. Qa ndodhë kështë, në realisë përmë? Ndodhë, këta në mali që janë, po jenë të theksuara, duhet të zvëgjohen, sepse duke pas, që themin e janë disidealizuar, ti po të klikosh për një pronë, si të aluizmi, si të hipoteka, të bashkia, apo dhe të institutit tokëve, duhet të dalë aje pronë. Po që kur është bërë hedhja pronave në hipotekë, që bërë në ato, delë në i përmojnë i fshatimi, prona ime delë të fund fshatit, në fizikisht e kom krytë shotit, e ka hethe i përmonë. Pra kemi një diskordantë të madhe me disë të qenurit fizik dhe të qenurit në hartë. Ka, sidomos në fshatë. Ka një dojdojt përgjizme të hipoteka dhe cila me këto vendime mërë, të koregjoj, të vendosit, të ashtu, të kësu, pëse nuk funksionon, sepse ajo, hipoteka të janës në këto tre vjetë kanë ruar tre drejtorë dhe përstërinë në krizësidit. Ure mundërës 30 drejtorë, por nuk kryove stafin. Po themi me hartograf, me topograf, me jurist, që të japi statusin e pronë state, jo dalë statusin i pronë tjetër. Po si i bërë strukturën që t'i shërbej aktivitetit, drejtojnë rohën për ditën.
komandant i nushtri, që i ka njerë 10 djetëri. Edhe kjo, e ndjetë pa aftësin e administratës? Ndjetë. Ku ndjetë pa? Ndjetë vetë në shërbim e ndjetë. Tani mund më s'ketë rratë, për s'ke shërbim. Kjo është pa keqë? Sepse aplikojnë, futo atje, aplikojnë, mushu, i pritën pas dy javës ose 10 ditës përgjigjen. Pra nuk është të kjo asnjë asnjë parametër? Jo, jo. Për mendimin tim. Jo, për mendimin tim, kjo është për alteni, sepse në shikojnë nga ditë të tarë, po të shikojnë të gjithë prona. Si mas të e, në Tiranë kemi shumë palatet të cilat për hirtë së vërtetës, për një gabim, ose për një të metë, ose për një defekt të vogël, për mos magistratimës, shumë banorë kanë paguar lekët, dhe nuk kanë marrë hipotekat. Sa të ndodhë? Tani, këtu, roli kërësor duhet të luajë bashkia. Deri sa pronari, nuk përgjigjet. Ose shpallët i zhdukur, i humbur, i humbur, i ikur në Amerika. A të herën bashkia, si që ka vepru në disa raste, merë në administrim pronën, merë aplikimet sa ka paguar këto pronar, dhe në mënyrë me stafin e saj, aplikon dhe t'i pajisë të njës me hipotekë. Se kemi shumë palati që ka ndërtuar edhe 30 metra katrorë në bazë, herë 5 katë, 10 katë, i ka jashtë lejë zbërtimi. Tështë e palatë nuk shëmët ma, asa jo strukturë, e degrimisht duhet njëra tu. Si bëhet në këto raste? Sepse neve kjo, vend e aluizni, aluizni thot se pëjdo, vend e hipoteka ka drejtë që nuk e bërë? Nuk e bërë hipoteka pasmori me ratim në bashkisë. Zdo gjë të di kërë njësia administrative, bashkia. Ajo është... Ne njësin administrative, dhe tira, ne kemë fryra shumë sa unë da në ke shumë shtirë drejtojsh njësin administrative për pronë. Por, njësia, kjo bashkia ka kapacitete, por problemi është se janë shpërdarë në ca punë që nuk përshërbej punë. Ne përshojmë mes Tiranës, e kemi edhe në fotografikët, ishë hotel dajtë. Njerë ngullit i që kishë një një kazën, dhe... Shembul i mëj qartë. Ja ka banga Shqipërisë, o ka lek banga Shqipërisë, o s'ka institucion tjetër. Po nuk e ka banga Shqipërisë. Po ta kishte banga Shqipërisë, nuk dojshin punë. Ta një bëra fasadat, pakën, o ta rafsojnë të bëllulishe, se shumë gëllë gëpa, hajdi se dishë, sa është një skrëtur në shkatrim e Sipër, ose t'i vend dorë, si që bënë gjithë tjera. Po si shte gojët, unë, si shte gojët, që ka një dendens për t'apur gropa të mëdha, për të vërën tabela të mëdha me kësu dhe nuk ndërtojnë, se dhe t'i se dhe kjo të njështë njështë, dhe kjo të njështë njështë, nëse vazhdojnë me këto ritme, për 10 vjetë nuk mbarosë si palatë, ose si kompleks. Nuk ka lekë, është falco, a qëfar ka ndodhë, apo janë piramida firmatë ndërtimit. Se ka... Po, beri sa shojmë se dhe tregu i banesave, nuk ka ullje, të ndërtosh dhe më s'kesh ullje në shmime, dhe këto taksat që thot bashkia, bisi përfaqet e ndërtimit, do t'i aplikojnë, këto palate që e ndërtuar janë pa legalizuar, dhe paguin taksë, ke gjithë detin bushume në palate janë boshe, kush dhe paguin taksat e tyre? Atëhe këto pronarë që i ka ndërtuar. Se i bje që aji që se një pronarë më thështë e dje, kam ndërtuar të 10, kam qëtë 20, kam e 20. Mirë po me sa pasun ishte 2 milion lek të vjeta, për ta mirë mbajtë një ndërtesë gjatë një viti. Po. Kosto asaj mirë mbajtë. Atëhe qëfar të ndodhë? Po të vejtë të kushtet që pa të gjithë barabar të këpagesa, si pronarë që i ka i 10 katë, si e që i ka i hyrje, atëhe dhe detyruat pronarë të në qmimin, të shesë objektin, së stashin nuk e bëjnë. Kur i shikojnë se cila është gjendja? Po e bënë sepse nuk paguen, pra ne nuk e bënë. Paguen taksa do, s'paguen. Nuk paguen taksa do, në posë zhjithë kjo. Të ndjerë është një pension sot, e shumë është tjërë. Kam parë që të këzira juaj janë me ra dhe dynë në shumë njështë, të cilë kanë komplikacione nga më të rëndomë dhe. Si shpegohet? Të rrasin e pensionë këmi diskutuar disa herë. Dhe asë një herë në zyrë, ka në ashtë njerës, që kemi bërë kërkesa, si mas kërkesa që kërgohë ligjë, dhe i në Komision Qendror të Akinimin në Institut, që kanë bërë, akoma nuk marrë përgjigje. Ka aplikuar edhe kjo Shqipëria që duham, të halëgjin. Tek Shqipëria që duham është portali i Ramës, personal. Po, e kanë marrë në telefon.
i ka thënë asim dokumentacionin, dhe të këtë përgjigje. A i në me neve në telefon se më ka këtë përgjigje. Po ne i themi më të fuqishëm se i diramë asë jemi ne. Ne të mësojmë si të drejtësh ankesën, po se sa përgjigje dhe kur ta jepë. Donë, asë portali Shqipëria për komë nuk t'je përgjigje? Nuk kanë marë. Dhe, po tjetë se, kjo për tanë, do të punoj vetëm për në fushën e pensionistave, do të shohë se sa probleme ka instituti dhe drejtërit rejnale në për Shqipëri, sigurin në shëgjërore, me këtë moshë të lodhur që nuk po arrinë të gjendë dhe pensionin të mamë. Kemi përndjekurit politikë kanë aplikuar që me ligjën të konë, që kuru ka linde drejta, një pjesë drejtërishe kanë marë për asë qysh kërkesën, për u kanë lanë tre vitet e fundit të të ka ligji. Po këtë është i përndjekur, nuk është si pensionisti tjetër. Këtë ka ligjën për përndjekurit politikë. Dhe këti du të japës qërkur i ka linde drejta, atë pensionin mesatar, që ti më fillim ja ke dhanë minimal. Dhe me më telefona e thotë ka dhanë tre vjetët. Me ngushlojmë, i themi, shqyqy që hyrën s'kem, me morë, ka që e mbrapa. Këtë tani e mbrapa, të anështë. Të tot, a i du t'i drejtojt gjyqjit, po gjyqjit janë shte për të dosë. Mund të fitosh një pronë, apo një pension me gjyqjit në Shqipëri? A me karaste, karaste të fitosh. Êshtë e gjatë rruga, po është? Po të ndiqet, edhe ligji, që ta marrë shkallë parë, ka një kohët saktore, dhe një 4 milion lek vjetë, zdo të apelësh vendimin e gjyqjit. Dhe kjo të zifë punën. Por, drejtërit, rejnarë, për shdo loj vendimi apelojnë dhe të presë shradhe në gjykat administrative të apelit dhe atje ka raste, u mblodhë trupi gjykusës u mblodhë, e shtynë, kemi rast, ka fillu që në mars, që i ka ardata, u bëllë o këshilimi, e ka shtynë se su bëllë kërumi, u bëllë kërumi, shtynë datën tjetër, su bëllë kërumi, e ka su shtatorë. A pensionisti së djetë dhe e kalloj vatër si djetë. Pra, ka që keqesht. Pra, ne nuk kemi vetëm probleme në hipotekë, nuk kemi probleme vetëm në tek pronat, po kemi probleme edhe tek gjukatët. Qdo ndodhë, qëfar ndodhë, sepse po të shikosh, e gjitha administrata ka të gati ishte paralizuar, është vështirë të hapësh një zyrështeti. Jo, është shumë e vështirë, por ne pëthemi vetingu, dhe gjistarët, i kanë dretë që do të kalim plasën këtu, asë do të kalim plasën këtu. Në kanë fare të vendimi. Po, më thane e diqka tjetër që edhe kur hapin që të qëtarë, pyesin që këtë gjyqtarë e kalon vetingun apo jo. Nëse nuk e kalon vetingun, dhe ata kërkojnë ndryshimin të përgjikus. Po, ka dhe i problem, sa do thotë, po të jajap qytetarit hynë lukë me qeverin, qeveria... Po, më mirë të kërkojnë i rapë në shpinetia... Ose do të azvarris dhe i sa kaloj vetingun e i, ose do të jajap favor të palës. Sa që se kini zidhur ju e për, ose kisa qytetarve për të thënë edhe qytetarve për të ku dojtojt? Ka zidhur, sidomos të përgjikata, pak raste ka që janë të alën brapsët. Kuptohet, ato, jo se kemi marë pjesë, ne, po me konsulencën tonë, kanë kapë avokatët, kemi takur avokatët, i kemi drejtuar dhe kemi thënë, duhet marë në këto se, jo të gjithë avokatë me në pensionë. Se cili sektor ka veçantin e vetë, dhe të flasësh për pensionet me ligjin, kështu të tako lezovet qytetari, po se si logaritet një pension e shtirë, ta ben të gjithë. Ti thua është përshemë një specialistit pensioneve, përja shto në i rast të veçant, ora e sa më tako më pensione për ka që vijit e punë? Jo, sa më tako. Se si duhet të marrë e dje, se dhe aplikoj. Edhe që i takon me kaq vite, sa lek. Për kaq vite. Ajo, po, me vërtetimet, librezat, futën, bën logaritjet, edhe jepet. Sepse edhe ke procesi punës. Për shemë, po të marrim një tonitor, nuk është specialisti mes. Tonitori hyrë në i kategori, se ka marruar të mes me njënja, dhe ka i kategori të dytë. Dhe paga ti është qikë me lartë paga referuse para vitet e 90. Dhe detyrimisht, mas e pensionit duhet jetë në madhës, duhet jetë si një mekaniku tjetër. Po këto janë të këto që drejtojnë, që merët direkt me lidhën e pensioneve, dhe këto duhet të ishojnë në me korekësi pagat referuse,
analizën e problemeve. Për ta mbyllur dhe për t'i dhënë vend dhe kohë këtij muhabeti. Kanë shpresë që të zgjidhin problemin e pronave, që të zgjidhin problemin e pensioneve. Ne mbetim me atë shprehje në urt, shpresa deri së fundit. Por besoj që më mirë do bëhet. Më mirë do bëhet, ne kemi 100 e kusur vjet. Vajtëm 106 vjet që themi në mirë do bëhet, në mirë do bëhet. Inshallah kapim unë e tio, beta. Neve, u zem që neve ta quajmë më mirë vetëm banor të Sarrës, sepse në këtë vend është shumë e vështirë të bëhet. Edhe shorë, po gjithë vend. Ti shtrihemi dajtit. Ah, më mirë. Kjo është se pak në atinë në dajtë, ose me sa kam dëgjuar unë këtë bëjë varesa morale. Ky e jo velia. Po, dhe ato mund bëmë, për ne mislimonë, së pare i kemi qefë. Po, si kemi qefë, do i kesi ke qefë, a i do t'i bëjë. Unë të më nërgjë të kësha studio, së në nërgjë për kërësi. Në nërgjë të rishikus, për sëri këmë ngullë, da në duke u njësë nga ta telefonata pa fund të qytetarëve, edhe pse telefononi në televizion, unë them se nuk e zgjidh dot. E kam vare që drejtojnë Elian, drejtojnë Bashkimoz, drejtojnë ati të Ora News, i tonë.